Autoritetet e Bolivisë kanë arritur të shmangin një grua shteti e cila mund të kishte përfunduar në tragjedi. Presidenti i vendit Luis Arce arriti të zmbrapsë rebelët ushtarak të drejtuar nga një general renegat i cili kishte arritur të futej në pallatin presidencial. Njësit ushtarake të udhëquar nga generali Juan José Zuinga, të cilit së fundmi u hoq komanda ushtarake, ishte mbledhur në sheshin qendror pranë pallatit presidencial të Kongresit. Sot vendi po përballet me një përpjekje për grua shteti. Sot vendi përballet edhe një herë me interesa në mënyrë që demokracia në Bolivijë të ndërpritet, tha presidenti Arce në komentet nga pallati presidencial. Disa orë më vonë ushtarët filluan të rriqeshin nga sheshi dhe si rëdhoi policia mori kontrollin e plot. Autoritetet boliviane arrestuan generalin Zuinga dhe e morën me vete, por nuk dihej destinacioni i tyre. Përpara sulmit në pallatin presidencial, Zuinga ju drejtua gazetarëve në shesh, ku përmendi zemërimin e rritjes të banorëve vendas. Vendi, i cili nuk ka dalë në det, po lufton me një rënje ekonomike dhe rezervat varfëruara të Bankës Qendrore. Ka një presion të madh mbi monedhën boliviane, ndërsa eksportet e gazit janë ulur ndjeshëm. Tensionet janë rritur në Bolivi përpara zgjedhjeve të përgjithshme në vitin 2025. Ish presidenti Majtist Evo Morales planifikon të kandidojë kundër ish aliatit Arce duke e krijuar një përçarje të madhe në Partinë Socialiste në pushtet dhe pas sigurisë më të gjerë politike. Shumë nuk duan një rikthim të Morales, i cili qeverisi nga viti 2006 deri në vitin 2019, kur u rrëzua me protestat për hapur të zënësua nga një qeveri e përkohshme konservatore.